Eja me ne në varjete, është koncerti me muzikë dhe humor që do të zhvillohet në Durrës. Ditën e premte, më 17 mars, do të organizohet në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës një varjete me muzikë dhe humor, me disa nga emrat e njohur të skenës dursake. Në konferencën për shtyp, këngëtarja Julieta Strefi njoftoi se repertori muzikor i përzgjedhur në këtë koncert do të përfshijë këngë shqiptare, italiane dhe greke. Në skenën e teatrit të Durrësi do të ngjiten humoristë të njohur si Muharrem Hoxha, Roland Koça. Varieteja ka këngë të përzgjedhura, të popullore të Shqipërisë mesme dhe këngë popullore të jugut. Do ketë këngë të përzgjedhura të muzikës italiane dhe asaj të muzikës greke. Këngëtarët janë Lulita Strefi dhe Justini Alushi. Kam menduar që këtë koncert në fillim desha ta bëja si një koncert timin, një koncert ku do të përmbledhja të gjitha këngët e mia. Por ama, duke menduar, mendova që të bëja dhe të fusja dhe humorin në këtë varjete. Prandaj dhe e quajta Eja me ne në varjete. Aktorët janë aktorët e Durrësit shumë të njohur që janë Muharrem Hoxha, Mirë Shtrima, dhe Roland Koça, artisti merituar. Ky show ka si qëllim që të përçmoj edhe njëherë vlerat tona, vlerat e këngës shqiptare, të humorit shqiptar, si dhe muzika italiane dhe ajo greke. Mendojmë që pritshmëria do jetë shumë e madhe, do ketë, siç na kanë njoftuar, do ketë edhe shumë nga komuniteti italian që jetojnë këtu në Shqipëri, dhe mendojmë që do ketë një sukses ky aktivitet. Dua të falenderoj këtu të gjithë ata që dhanë mundësinë për të organizuar këtë spektakël, këtë varjete. Ky show muzikor artistik ka si qëllim të përçojë disa pjesë të tjera të vlerave artistike kulturore mes Italisë dhe Shqipërisë, pasi në Durrës jeton dhe punon një komunitet i tillë nga vendet fqinje, tha këngëtarja dhe organizatorja Strefi.